Dita e sotme në shtëpinë Big Brother VIP ka vijuar me debatet e furta mes Romeos, Eriolës dhe Gracianos, ku ky i fundit i ka provokuar disa herë se mes dy banove mund të ketë një pëlqim, por kjo i ka revoltuar së tepër mi Eriolën, e cila i ka kërkuar Gracianos të mos sajoj histori, duke i thënë boll më. Por balerini ka vijuar me provokime, duke i thënë Romeos se ti ke fiksim Eriolën në këtë lojë. Në hynë Eriola duke thënë boll më, ndihem e ofenduar, po keni bërë tabel qitje për këtë dreq loje, madhe ka shpërthyer edhe në lot. Mirë po pas Gracianos, ka thuar dhe Francesca të hedhë fjalë për një pëlqim të Eriolës ndaj Romeos. Eriola i thot Francescës i një shash këdo që të futesh mes shiftit një dhe e martuar madje. Ndërsa Francesca thot për Eriolën, sa jo vdes për Romeon, ajo mbaron për Romeon, ta kam thënë tre herë të tjera. Vajze pa edukat, vajze ndyrë vjen nga rruga, ja ullur duke flirtuar me Romeon, po shes suratin për këtë loj. Ndërsa Eriola shpërthej në ofendime duke i thënë Francescës ignorante, mos folë më je horror. Për informacionet e minutës e fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.